Vendimin e Beogradit zyrtar për të shpallur 27 shtatorin ditë zje kombëtare për anëtarët e grupit armatosur të zgjesuar nga forcat e sigurisë së Kosovës, kryeministri Edi Rama e konsideron të pajustifikueshëm, të papranueshëm dhe të dënueshëm. Zia e shpallur zyrtarisht në Beograd për pjesëtarët e grupit armatosur që u zgjesuan nga forcat e sigurisë së Republikës së Kosovës, pasi nga ai grup ju mor jeta një efektivi të policisë, është sinjali më I keq që Serbia mund t'i jepte rajonit dhe komunitetit euroatlantik, ndërkohë që duhet të kishte hapur një hetim serioz për anëtarët e atij grupi kriminal, lidhjet e tij me trafikantët e armëve dhe me të tjerë individ apo entitete në Serbi apo gjet, potencialisht të angazhuara në krijimin e një lëvizje të armatosur në veriun e Kosovës. Beogradi me këtë shpallje zije që nuk ka asnjë lidhje me shekullin 21, I fryn si asnjëherë më parë që shpreh vitit 1999, zjarrit të një konflikti të armatosur. Kjo është jo vetëm e pajustifikueshme dhe e papranueshme, por e dënueshme me të gjithë forcën e fjalës e të instrumentave në dispozicion të bashkësisë euroatlantike. Në reagimin e tij, kreu I qeverisë së Shqipërisë tekson se Serbia duhet të mbajë një qëndrim të prerë dhe të dëshmojë nëse është pjesë e botës demokratike apo e hijeve të së shkuarës. Ky është momenti që Serbia ta ndajë qartë dhe prerë mendjen nëse do të jetë me Europën dhe botën demokratike të shekullit 21, apo me hijen e vetvetes së fund shekullit të 20, me vlerat dhe parimet e bashkimit evropian e të komunitetit euroatlantik, apo me fantazmat dhe me krimet e të shkuare së saj të palavdishme të viteve 90, me të nesërmen europiane të fëmijëve të saj të pafajshëm, apo me të djeshmen e fajshme të nacionalizmit vrasës e vetvrasës. Një thirrje të drejtë për drejtë kryeministri Rama I drejton Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara për të ndërmarrë hapat e domosdoshme për ndalimin e përshkallëzimit të konfliktit në Kosovë. Ky është momenti kur Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara duhet të ndajnë qartë prerë mendjen nëse do të ngrenë në nivelin më të lartë alarmin demokratik për të ndalur përshkallëzimin e konfliktit në veriun e Kosovës, I cili ka hyrë në fazën e vet më të rrezikshme, qysh prej vitit 1999. Apo do të vazhdojnë të mbajnë dialogun për normalizim dhe angazhimin e KFOR-it në të njëjtin nivel krejt të pamjaftueshëm tani më. Kjo e dyta sot është krejt e pakëshillueshme, por nesër mund të bëhet krejt e pajustifikueshme sepse nesër mund të jetë vonë edhe për të parën. Prandaj apeli I Shqipërisë për miqtë më dhenjë aleatët strategjik të Ballkanit Perëndimor është veprimin e sotëm, mos e dini për nesër. Një apel I Edi Rama ka edhe për qeverinë e Kosovës, që sipas tij duhet të reflektojë shumë seriozisht dhe të ndajë mendjen, nëse do të vazhdojë kursin e veprimit të shkëputur nga miqtë e saj të pazëvendësueshëm dhe aleatët e saj të padiskutueshëm, apo do të veprojë në harmoni e mirëkuptim me komunitetin euroatlantik për të arritur qëllimin më madhor në histori, njohjen përfundimtare si shtet anëtar I këtij komuniteti. Për Ramën të gjitha rrugët e tjera përveç kësaj të dytës janë rrugë iluzionesh me përfundime të dhimbshme, të cilat e largojnë Kosovën nga qëllimi madhor.